Bashkia e Durrësit ka reaguar pas vizitës që nën kryetari i Partisë Demokratike, një herësh edhe drejtuesi politik i fushatës zgjedhore për qarkun Durrës, Edi Baloka, ka zhvilluar tek një familje që banonte në çadër, e cila fliste për kushtet të vështira të jetesës. Sipas autoritetit vendor, opozita vijon teatrin e saj duke shfrytzuar fatkeqësi njerëzish. Zonja Shpresa Guçi jeton në njësinë administrative rrashbull, në një shtëpi që nuk është pronë e saj, por e Indit Kombëtar të Banesave, pra e shtetit. Thuhet në një ftim zyrtar duke nënvizuar se vetë kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka qenë për vizitë te zonja Guçi në 15 dhjetor 2020, siç e tregojnë edhe fotot, dhe ka bashkëbiseduar për çështjen e shtëpisë. Por bashkiake i ka kërkuar zonjës në fjalë që të aplikoj për bonus dhe në të vërtetë pas vizitës së saj, Shpresa Guçi ka aplikuar dhe ka përfituar bonusin. Po kështu, në reagimin e Bashkisë Durrës bëhet më dije se kjo shtëpi në akt konstatimin e parë është klasifikuar me shkallë dëmi DS2, por pas ekspertizës së thelluar nga Instituti i Ndërtimit, shtëpia u klasifikua me shkallë dëmi DS5, pra për shembje. Për këtë shkak zonjës Guçi i është kërkuar nga njësia administrative të aplikoj për bonus, por ajo ka refuzuar ta bëjë aplikimin, duke deklaruar që nuk donte bonus për një shtëpi të re. Zonja Guçi, megjithëse në certifikatën familjare figuronte vetme, jeton bashkë me vajzën dhe mbesën në një kontener banimi ngjitur me shtëpinë e dëmtuar. Sigurisht, atje ku shkon opozita, skena duhet bërë brenda në çadër, por nëse kamera që shoqëron Partinë Demokratike do të rrotullojë pak anash, në skenë do dilte kontenieri ku zonja banon. Natyrisht, të banosh në kontener nuk është as pak komoditet, por të paktën ajo dhe familja e saj nuk jetojnë në çadër. Edhe në kontener, kjo qytetar do të jetojë për pak kohë sepse do të përfshihet në programin për strehim. Sa për shtëpinë ku ajo banonte, duke qenë se nuk është pronë e saj, Bashkia Durrësi do ta përfshijë zonjën Shpresa Guçi në një nga programet e strehimit për të normalizuar situatën e saj. Saktësohet në njoftimin zyrtar të institucionit të qeverisjes vendore.